Qeveria e Kosovës zhvesa ka ndërmarrë tani disa hapa për deeskalimin e situatës në veri sipas asaj që u arrit në Bratislav. Megjithatë, Bashkimi Evropian si ka larguar ende masa dhe pikërisht këtë po e kërkon kryeministri Kurti. Por çfarë deklaroi ai? Para pak muajve 27 vendeve anëtare të BE-s morën vendimin për prezantimin e disa masave ndëshkuese politike e financiare ndaj Kosovës. E gjitha kjo si pasojë e situatës së shkaktuar në veri nga fundi i muajit maj të këtij viti. Dhe këto masa, siç deklaroi zëdhënësi Peter Stano përpara 2 ditëve, u vendosën pasi pati mungesë të sjelljes në mënyrë evropiane. E kemi thënë disa herë, BE-ja është ndërmjetësuese që po ndihmon të dyja palët që të arrijnë kompromisin për të normalizuar marrëdhëniet. Çfarë kemi bërë pas eskalimit? Kemi vendosur masa për shkak të mungesës së tyre për të filluar që do sillen në mënyrë evropiane, deklaroi ai para gazetarëve. Të njëjtën teksa po fliste përpara gazetarëve Kurti kërkoi edhe një herë largimin e këtyre masave të cilat i konsideroi si të padrejta. Madje i paramedive u shpreh se sa më herët që të përfundojnë këto masa aq më mirë. Sa i përket masave, konsiderojmë se nuk janë të drejta, janë pjesa asimetrisë në raporte dhe sa më parë që të përfundojnë, aq më mirë. Ne po bëjmë krejt çka mundemi dhe dim, por do duhet që edhe partnerët aliatë tanë evropian sa më parë ta përmirësojnë qëndrimin e tyre ndaj Kosovës, sepse një republikë demokratike si Kosova meriton të ndihmohet e jo të ketë masa, tha kryeministri Kurti. Deklarata e kryeministit kosovar rreth masave do të ashpërsoheshin më shumë pas asaj që u than në konferencë nga Zoti Stano. Derisa po qëndroni një vizitë zyrtare në Maqedoninë e Veriut, Kurti nga Tetova deklaroi se nuk është e logjikshme që të insistohet në masa kundër Kosovës. Ne dy herë nga 25% kemi zvogëluar praninë e policisë sonë në ndërtesat në tri komunat në veri dhe kemi shprehur gatishmëri që do mbahen zgjedhjet e parakoshme. Prandaj unë besoj që nuk është e logjikshme as racionale të insistohet kundër Kosovës me masa nga më të ndryshmet prej atyre financiare deri tek vizitat e nivelit më të lartë, deklaroi Kurti për TVKA. Ai u shpreh më tej se ka shprehur gatishmërinë për mirëkuptimin, por jo në kurriz të vlerave evropiane në njërin anë dhe lishmërisë së Kosovës në anën tjetër. Kështu në fund ai tha se ka qenë parimore jo kokfort dhe se BE-ja bën mirë që ta pranoi këtë. Unë kam qenë shumë konstruktiv, natyrisht që kemi shprehur gatishmërinë për të pasur mirëkuptim edhe për brenda BE-s. Por asnjëherë se kemi bërë këtë në kurriz të vlerave evropiane në njërin anë apo të kushtetueshmërisë dhe lishmërisë së Kosovës. Kemi qenë parimor dhe jo kokfor dhe BE-ja e bën mirë që ta pranoi këtë. E vlersoi e mirëkuptoi sa më parë, deklaroi ai. Ndërkohë një deklaratë që u duk kushtëzuese e tha ministri për komunitet dhe kthim Nena Drashić, i cili la të kuptohet se ndalimi i importit të mallrave nga Serbia mund të gumbehet me largimin e masave të BE-s. Është një nga hapat e parë që do të ndjekim. Se a do përfshihet së bashku në paket, heqja e ndalimit të importit të mallrave nga Serbia dhe masë të BE-s në Kosovës nuk mund t'ju them tani, por është sigurisht gjëja e parë që do të jetë në agjendën tonë, ka thënë ai për Radion Evropa e Lirë.